Për disa njerëz mund të duket si sfond porallash, por ka të tjerë që tregojnë dhe pohojnë ekzistencën e magjive të zeza. Elena De Molari, astrologe, ka bërë një rrëfim tronditës për kafe sheto, duke na rrëfyer disa nga të vërtetat e errta që ajo njeh rreth botës satanike dhe bërjes së magjive të zeza. Magjia e zezë ekziston vërtet. Njerëzit që punojnë janë falxore, që punojnë në magji të zezë. Kam asur disa kliente, kur e kam bërë parashikim dhe i kam pyetur. Ti, ke shkuar në do një oqë, ke marrë do një nusë, do një ajmelin, janë ca letra me shkaravina. Por nuk të mbron shkaravina, nuk të mbron plumbi. Plumbi dhe shkaravina të energji negative. Këto janë një shkrim djallëzor dhe këto i thonë punimi me xhinde. Kemi dëgjuar nga rëfimet e gjyshave dhe sërgjyshave shumë historira me xhinde, duke i përcjellë ato si legjenda. Pra, me iden, edhe nëse kanë ekzistuar, mund të kenë qenë në një kohë të largët e primitive, por astrologia tregon se në ditët e sotme ka një shpërthim të ritualeve të errësirës, ku Durrësi dhe Shkupi duket se janë dy epiqendrat e magjive të zeza. Kohë fundit magjitë e zeza janë shtuar shpesh, duke shkuar në për oxhallarë, duke shkuar në për falxhore, duke komunikuar me njerëz, me homologe, me disa homologe të mia, nuk dua t'i përmend emrat, me disa persona të tjerë, që pretendojnë që e kam dhunti nga Zoti ose pretendojnë që shikoj që unë do bëj mirë, por është puna, shkatrojnë vetën e tyre, shkatrojnë familjen. Shkupi dhe Durrësi, domethënë kam dëgjuar shpesh nga klientët e mia që varezët e Durrësit përdoren shpejt për dënime santanike, punime santanike. Këtë rrëfim disi të frikshëm dhe të errët, Elena na i zbërthen më tej, duke na treguar se si bëhen magjitë e zeza. Mund të jenë 3-4 persona, mund të mlidhen 3-4 veta që për t'i bërë një magji tjetrit, magji të zezë. Mund t'jetë edhe në varezët e Durrësit, mund t'jetë në varezët e Shkupit. Një magjistari bën një lutje për keqë, të kërkon dëshirat që djallit t'ja plotësor. Si pas astrologes, format dhe mënyrat e kryerjes së magjive janë nga më të ndryshmet dhe më të pabesueshmet. Ke magji me lidhje të vdekurish, ke me foto të vdekurish, ke magji punime me gjinde, ke lloj-lloj magjish, janë disa magji, ke magji indiane, ke afrikane, ke egjiptiane, ke lloj-lloj magjish që bën, ke gjoma, ke dhe magji që janë disa gjëra që nuk mund të përmendet. Janë magji shumë të forta. E marrim një person, një çift, ka një çift, mund të ketë një lidhje 5 vjeçare, 6 vjeçare dhe mund vi momenti për të fejuar. Personi që ka kundur mund të shkojnë në infalxhore dhe mund të marrin një foto, mund të marrin nga Instagrami, mund të marrin nga Facebooku, nga TikToku dhe me këtë foto bën një magji të zezë. Shkon diku, por shkon dhe bën punim me xhind. Magjitë e zeza i përkasin me të vërtetë një realiteti shumë të errët dhe Elena do të na fus pak brenda kësaj bote për të na treguar se si kryhen dhe funksionojnë këto rituale sipas njohjes që ajo ka. Por persona që bëjnë magjitë e zezë përdoret perizi. Kjo pjesa mirret me një helmi. Me një helm, në qoftë se ke dëgjuar për helmin e gjarprit, dhe këto mbushet me helmin e gjarprit, ose me lloj-lloj barësh, mund t'jenë edhe barë me energji negative, mund t'jenë barë që janë posaçërisë për magjitë të zezë, dhe bëhet një përbërje këtu, përbërje, dhe merë personi që bën magjitë të zezë, merë foton dhe e përzin një bi fotografinë e personit kundërshtar. Po, dhe kjo është një magji. Unë s'dua ta lidh se nuk dua t'u ndoj gjynav, po lidh nyje 1 2 3 4 5 për 5 persona. Dhe me këtë magji të zezë bllokohet njeriu, si në punë, si në dashuri, si në familje, si në financë. Gjithmonë nëpërmjet ritualeve satanike. Gjithmonë ndërmjet ritualeve satanike. Kjo është një demonstrim i thjeshtë. Po demonstrim i thjeshtë. Po demonstrim i thjeshtë. Po zakonisht kjo bëhet në errësirë. Kur, magjia e zezë bëhet në errësirë dhe në punimin e shkrimeve djallëzore, ose me lutje të këshia. Magjia bëhet dhe në distancë. Bëhet e me emër, edhe me mjemër, bëhet dhe me distancë, edhe me fotografi, dhe në momentin personi ka marrë me ndërshkat villa, ka këputje, nuk dihet mirë, ka humbje, vjen si për gjumësh, ju humbe ato ekuilibrin e vetë. Por shikon ndëndra të çuditshme, magjia e zezë. Pa dashur të krijojmë paranoja, po ndajmë disa nga simptomat që Elena tregon se ndjen një person i cili është i zënë nga magjia e zezë. Personi e kupton se në momenti që bëhet magjia, personi bllokohet. Si në punë, si në dashuri, si në bëhet, për sa persona janë në shtëpi. Je 4 persona, bëhet për 4 persona. Je për 5 persona, bëhet për 5 persona.
dhe blokohet si në punë, si në dashuri, si në familie dhe nuk jetë. Duket se disa njerëz përfitojnë duke ju bërë keq njerëzve të tjerë, dhe sipas astrologes, kjo punë e errët është kthyer në një biznes shumë fitimprurës për fallxhorët dhe magjistarët. Ajo tregon për shifra që arrin 1000, 2000 deri dhe 3000 euro për një magji. Një person që thot, shiko, unë do të ndihmoj, po do më jap një shumë të madhe, këtë gjë do ta bëj vetëm për biznes. Po disa astrologë kanë që kanë përfituar dhe kanë marrë dhe shumë të majme nga 1000 euro, 2000 euro, 3000 euro. Me këtë material nuk kemi as pak qëllim t'ju fusim frikrat dhe paranojat. Por duke ndarë këtë rrëfim të Elenës, duam t'ju tregojmë se për disa njerëz ka edhe një realitet tjetër, të ndryshëm nga ai që disa të tjerë as që e perceptojnë. Nëse për një moment ndjeni dritërima, mendoni vetëm që aty kur i drita, nuk ka vend për errësirën. Ka persona që janë të këshill, janë lindur për të bërë keq. Njerëzit duhet të kenë kujdes nga personat negative. Duhen të besojnë vetëm te Zoti. Se kanë dalë nga rrugën e Zotit, kanë hyrë në rrugën e djallit dhe duhet të ruhen nga këto gjë.